Edhe jeni fituesi 50 euro nga Experience Me. Por në kuponin, Faleminderit. Përshëndetje, mirë se emisioni 05, jemi në sheshin e Ferizajt. Jemi sonte këtu për të dhuruar shpërblime nga sponsori jon Excoins Me. Vlera e shpërblimit është plot 50 euro. Ta shohim se kush do jenë fitues të këtij shpërblimi. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisioni 05, jam sot në shesh për me dhuru shpërblime nga sponsori jon Excoins Me. I kam disa pyetje, nëse përgjigjesh saktë i fiton 50 euro nga Excoins Me. Pyetja e parë që kam është: A mundesh mi numëru disa qytete ku ka pika fizike Excoins Me? Prishtinë, Gjilan, Gjilan, po. Mitrovic, Mitrovic, po. Pe, Ferizaj. Po, edhe në Ferizaj. Në rregull, i nderum. Tregoj për kamerën. Po, shihet që e ke follow emisionin 05. Hyn edhe tek Excoins Me, Sysh, Excoins Me. Ves një moment. Follow up. Po, bëje follow, Excoins Me. Edhe jeni fituesi 50 euro nga Excoins Me. Por në Faleminderit. kuponin, Faleminderit. Është në rrugën Vëllezërit Gërvalla. A, Vëllezërit Edhe Gërvalla. vetëm në atë pikë mundesh me shumë i tërhek. Faleminderit. Mbaj kuponin 50 euro për kamerën. Edhe t'uroj gjitha të mirat. Kalofsh. Faleminderit. Natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit.